Përshëndetje të dashur nxënës. Sot në lëndën e matematikës së bashku do të dallojmë perimetrin e drejtëkëndëshit nga ai katrorit. Nga orët e kaluara, rikujtojmë. Perimetri I shumëkëndshit paraqet shumën e gjatësive të brinjeve të tij. E ju, hapni librat faqe 85. Besoj që tashmë I keni hapur librat e juaj, tek detyra e 5, kemi të njësojmë gjatësin e brinjës B të drejtëkëndëshit, nëse A është e barabart me 12 cm dhe perimetri I drejtëkëndëshit në fjallë është 40 cm. Po e dim që perimetri I këti drejtëkëndëshit është 40 cm. 12 cm është brinja A dhe ne kemi për ta gjetur brinjën B. Formula 2A plus 2B është e barabart me P ose perimetrin, dhe më thënë është formula e perimetrit të drejtëkëndëshit. Kjo është brinja A. E kemi edhe një brinjë A, pra e kemi A1 dhe A2. Mandej e kemi brinjën B, por edhe në anën tjetër e kemi pra brinjën B. I kemi pra dy brinjë B dhe dy brinjë A, të cilat do I shumëzojmë dhe do I mbledhim dhe në fund do e gjejmë perimetrin. Kemi detyrën në vazhdim. 2 herë 12 cm, pra brinja A është 12 cm, plus 2B, dhe më thëmi kemi 2 brinja B, e cila në total po e dim që është 40 cm. E faktorizojmë, dhe më thënë, detyrën në vazhdim, 2 herë 12 cm plus B e barabart me 2 herë 20 cm. Këta dy dysha I kemi faktorizu me qëllimin që ti thjeshtojmë, pra I thjeshtojmë, dhe në fund në mbetet 12 cm plus B e barabart me 20 cm. U androjmë dhe më thënë anën, B e barabart me 20 cm, kur dhe ndryshojmë dhe më thënë anën, gjdo herë edhe shenja ndryshon, këtë ras bëhet minus, dhe më thënë minus 12 cm, dhe në fund kemi B e barabart me 8 cm. Duke u bazuar në shembulin që sa po e marëm, ju në fletoret e juaja njësoni detyren e radhës. Të njësojmë gjatësin e brinjës B, të drejtëkëndëshit, nëse A e barabart me 32 cm dhe perimetri është e barabart me 160 cm. Mos e harroni formulën dhe duke u bazuar në të zgjidhni detyrën. Tek detyra e 6, kemi perimetrin e katrorit me brinjën A e barabart me 12 cm, ku burimi dhe lumi e njësuan kështu. Pra e kemi katrorin me 12 cm. Perimetri I katrorit, do më thënë formula e ti është P e barabart me 4 herë A, ose A plus A plus A plus A, 4 A-ja. A e dini pse? Sepse të gjitha brinjët e katrorit janë të barabarta. Pra, janë A, si në shembulin që ju po e ndiqni. Të shohim se si e zgjodhi detyren burimi. P e barabart me 12 cm plus 12 cm plus 12 cm plus 12 cm. Pra, të gjitha këto I kam mbledhur dhe I ka dalur perimetri 48 cm. Po lumi si e zgjodhi detyren, e shohim në vazhdim. P e barabart me 4 herë 12 cm dhe perimetri I ka dojnë në fakt lumit 48 cm po ashtu. Pra të dy nxënësit fituan të njëjtin rezultat. Perimetri është e barabart me 48 cm. Pra varësisht se cilin metodë e zgjedhni, nuk është problem, cila ju vjen juve më lehtë edhe ju e zgjedhni atë. Tek detyra e 7, të gjejmë formulën për njësimin e perimetrit të katrorit me brinjë A. Ky është katrori, dhe si që thamë edhe më herët, të gjitha brinjët e ti janë të barabarta.
Pra, A herë 4, I kemi dhe më thënë 4 aja, është e barabart me 4 A. Pra, perimetri katrorit me bri një A njësohet me formulen për e barabart me A plus A plus A plus A, ose 4 herë A. Të njësojmë perimetrin e katrorit nëse gjatësia e brinjës e ti është 72 cm. P e barabart me 4 herë 72 cm është e barabart me 288 cm. E kësisoj, vazhdoni dhe me detyrat e rodhës në fletoret e juaja. Për detyr shtëpie, faqe 85, detyra 8 dhe 9. Pra të dashur nxënës, kjo ishte tëra për sot, bashkë miru pafshim.